Thank you.
We'll be right back.
Në ka fazin e gjamë dësaj, ka pasur tonet larta të ti, tonet të folurat larta, asta janë dëgjuar dhe në ambientet e jashtme të hollit gjukatës, por e pa mundur të shuhen të pakten verbalisht se çfarë ai ka thënë, por janë dëgjuar të pakten tonet larta të ti, gjithmonë në drejtim të trupës prokurorve. Të falenderoj, Armand, do të lidhemi përsëri në përfundim të seancës, ndërsa do të vazhdojmë me kolegun tjetër të A2 CNN, Jul Kasapi, i cili ka ndjekur pra nga bloku i sigurisë lëvizjen e Ilir Metës drejt gjykatës posaçme. Jul, të përshëndes, atëre kur doli, në çfarë ore ka dalë nga bloku i sigurisë Ilir Meta, kush e shoqëronte dhe a pati ndonjë veprim që ra në sy dhe a kishte simpatizant që e prisnin? Po, Andi, Zoti Meta la blokun e sigurisë sot mëngjesin e sotëm rreth orës 9, teksa në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pritet vlerësimi i masës së sigurisë, vlerësimi i cili ka filluar që prej orës 9:30. Masat e sigurisë ishin zakonshme në transportimin e Zotit Meta, pasi nuk kishte masat shtuara, ndërkohë që ne tashmë jemi zhvendosur në prokurorinë e posaçme, në pjesën e parë të saj ku bëhet dhe hyrja e gjithë personave të cilët futen nëpërmjet tunelit pra për në gjykatën kundër krimit dhe korrupsionit. Ndërkohë që ka disa simpatizantë të Partisë së Lirisë, rikujtojmë edhe një herë se Zoti Meta ka qëndruar jo më shumë se 48 orë në bllokun e sigurisë i cili ndodhet fare pranë komisariatit numër 3, ndërkohë që masat e shtuara me sa duket të policisë, por jo vetëm policisë, por edhe të gardës, janë tek gjykata kundër krimit dhe korrupsionit. Ndërkohë që kemi disa lëvizje, siç mund ta shihni, kemi një automjet të ambasadës amerikane i cili sapo ka mbritur në ambientet e prokurorisë së posaçme. Megjithatë, mund t'ju them se Zoti Meta, si që thash, prej jo më shumë se 28 orë që nga arrestimi i ti në zonën e kthesës së Kamzës dhe më pas mbërritjen e ti në drejtorinë e policisë së Tiranës, u transportua për në bllokun e sigurisë, që ndroi jo më shumë se 44 orë, jo më shumë se 44 orë në këtë blok sigurie dhe më pas mbërriti pra sot, mëngjesin e sotëm, në orën 9 mëngjesit mbërriti në për të njohur me masën e sigurimit në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Si që thash, ka disa simpatizantë të cilët me sa duket kanë preferuar këtë pjesë, pjesën e parë ose pjesën hyrjen kryesore të kësaj gjykate, për të pritur edhe në momentin kur të mbaroi masa e sigurisë, për të pritur momentin që do të dalë furgoni i shoqërimit me Zotin Meta. Mirë, Jul Kasapi, të falenderoj. Janë këta simpatizantë? Po. Faleminderit. Ishim me gazetarin Jul Kasapi. Të cilët presim
Dy ditë pas arestimit të ish-presidentit Ilir Meta ka reaguar edhe Departamenti Amerikan i Shtetit, SBA thot se mbështet përpjekjet e SPAK-ut kundër korrupsionit të nivelit lartë. Qëndrimi i Washingtonit u shpreh në një përgjigje të Departamentit Amerikan të Shtetit të martën në mbrëmje ndaj një kërkese të Zërit Amerikës për të komentuar pas arrestimit të ish-presidentit të Shqipërisë Ilir Meta. Jemi në dijenit të arrestimit, ju referojmë tek autoritetet shqiptare për detajet më tejshme në lidhje me rastin. Shtetet e Bashkuara mbështesin përparimin e Shqipërisë drejt sundimit ligjit, përfshirë përpjekjet e SPAK për të ndjekur penalisht korrupsionin e nivelit lartë dhe krimin organizuar. Në përputhje me ligjin, shprehet një zëdhënës i Departamentit Shtetit në përgjigje të interesimit të Zërit të Amerikës. Monika Kryemadhi u paraqit para ditën e së mërkurës në gjykatën e posaçme dhe para gazetarëve tha se do të kërkoj personat që kanë nxjerrë sekretin e timor dhe kanë shpërndar dosjen në media. Po shkoj sot për t'u paraqitur përballë një sistemi drejtësie të kastruar, në qoftë se inteligjencën nuk e kanë aq të zhvilluar sa të kuptojnë se çdo thotë fjala kastruar, për t'ju treguar dhe për të kërkuar nga ta kush e ka shpërndar dosjen në media që kanë nxjerr sekretin hetimor. Pra, për të kuptuar që drejtësia e Edi Ramës nuk është drejtësia që kanë kërkuar shqiptarët, nuk është drejtësia e partnerëve tan, për të cilët kanë shpenzuar me miliona dollar dhe miliona euro, po për të kuptuar që është drejtësia e propagandës Edi Ramës. Megjithatë, do shikojmë, t'ju shikojmë dhe fytyra se si kanë, a do ta përballojnë dot, a do ta përballojnë dot, kështu që shifemi më pas. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të vizitojë Tiranën pas ditën e sotme. Von der Leyen pritet të mbrijë në kryeministrinë në orën 15, ku do të zhvillojë një takim me kryeministrin Edi Rama. Pas takimit, Rama dhe presidentja e Komisionit Evropian do të zhvillojnë një konferencë të përbashkët për shtyp. Një ditë më pas, von der Leyen do të zhvillojë edhe një takim me presidentin Bajram Begaj, ndërsa menjëherë më pas do të niset për në Maqedoninë e Veriut, ku do të takohet me autoritetet më të larta shtetërore atje. Të Hotel Colombo në plazh po bëhet sekuestro nga policia para ditën e së mërkurës, aty CNN mëson se është bërë bastisja e tij për t'u vënë në dispozicion të shtetit. Lidhemi tani me kolegen në Durrës, Elitiona Doko, për të mësuar më shumë rreth kësaj ngjarje. Elitiona, të përshëndes, i kujt është hoteli dhe a ka precedent më parshëm penal pronari i këtij hoteli? Të përshëndes Andi, në fakt që në orët e para të mëngjesit të sotëm, forca të shumta policisë Durrësit kanë mësyrë në një prej objekteve 6 katëshe në zonën e plazhit të madh në Durrës, aty ku kanë kërkuar dhe kanë bërë edhe konfiskimin e këti objekti, bëhet fjalë për Hotel Colombo, në cili ka tashmë një historik të ti sa i takon precedentëve dhe problemeve me drejtësin të pronarit të ti, bëhet fjalë për Pëllum Tudo, në alias Pali Tuda, i cili dyshohet se ka qenë i përfshirë në palishmëri dhe pikërisht lekët me të cilat është investuar në ngritjen dhe ndërtimin e këtij objekti, dyshohet të jenë në mënyrë të kundraligjshme atë të trafikut të lëndëve narkotike si dhe prostitucionit. Pikërisht për këtë, dy vite më parë ka pasur një vendim të gjykatës Durrësit e cila e ka vënë në sekuestro objektin, ndërkohë që është bërë apeli nga ana e mbrojtjes avokatëve të palit dhe ndërkohë që apeli ka vendosur që të bëhet edhe konfiskimi ditën e sotme. Pikërisht për këtë vendim dhe zbatimin e këtij vendimi kanë qënë forcat shumë të policie, vesoj duke në dhe pas krave të mi që janë me dhjetra punojnës policisë Durrësit të cilët kanë bërë edhe vendosjen e fashave për izolimin dhe rrethimin e zonës. Bëhet fjalë për objektin si kundre thash 6-4 që ka biznese në katin e parë, hotel në 2 katet e si përme, si dhe 2 kate banimi ku ndodhëshin kryesisht familjarët të palitudës dhe të cilët kanë pretenduar dhe pretendojnë që ende nuk ka një vendim pasi e kanë çuar çështjen në gjykatë lartë dhe pikërisht për të bërë kursin e vendimit të gjykatës apelit dhe në mos pritje dhe në mos përfundim të këtij procesi, policia sipas tyre ka bërë një veprim të kundërligjshëm, kanë folur pikërisht edhe avokatët
mbrojtës të paritudës dhe të objektit dhe përfaqësues të banorëve të cilët jetojnë aty. Dhe që si pas tyre nuk është bërë asë njoftimi dhe nuk ka një vendim të lishëm që e legjitimon këtë proces të policisë turse. Gjithsesi, pavarësisht pretendimeve, policia në momentet që flasin ka bërë rrethimin e zonës dhe ka bërë dhe konfiskimin duke e bastisur komplet pjesën e biznesit, e objektit në fjalë dhe për cilë pritet të shihet në ditë në vijim se çfarë do të ndodhi me këtë objekt. Në fakt, kanë qënë dhe janë prezent forcat shumë të policore, cilët i kanë dhirë banorët dhe personat që kanë qënë brënda këti objekti, duke ju komunikuar dhe vendimin e gjykatës e apelit. Gjithsesi, ka një hetim të prokuroris Durrësit mbi personin që posedon objektin, për cili pretendohet vendosja e kundralishme e kësaj pasurie dhe investimit në fjalë. Elidiona Dogo, të falenderoj për raportimin. Lidhemi tani në kryeministrinë ku shefi i qeverisë Edi Rama është në një takim me strukturat tatimore për planin kundër informalitetit. Të ndërvepruar me shumë sektor të tjerë në mënyrë që ne të kemi edhe një inspektim i cili të jetë jo i lodhshëm, jo abuziv në kuptimin e ndërhyrjeve me shumë inspektor, jo një inspektim muskuq në teren, por një inspektim i cili muskujt i ka në zyra dhe i ka në sisteme dhe në kompjuter, ndërsa në teren ka masa dhe rezultatet konkrete. Faleminderit. Mirëmëngjes të gjithëve. Është kënaqësi që jam sot në ditën e tretë të komunikimit publik për një çështje e cila ka rëndësi maksimale dhe vëmendje maksimale nga një pjesë e mirë anëtarëve të kabinetit qeveritar. Çështja është rishpërndarja e drejtë e përfitimeve nga rritja ekonomike. Do ta quaj kështu që të mos e quaj thjesht një çështje që lidhet me pensione. Do ta nis nga përfitimet që sektori privat ka pasur nga rritja ekonomike. Qeveria shqiptare është angazhuar ndër vite që të përmirësoj klimën e biznesit në disa drejtime, të përmirësoj të bërit biznes në Shqipërinë në disa drejtime. Drejtimi parë është kryesisht krijimi i mekanizmave të rritjes, krijimi i mekanizmave të rritjes së kërkesës, krijimi një ambienti ku konsumi është rritur, ku kërkesa e brendshme është rritur për shkak të rritjes së të ardhurave të individëve, për shkak të rritjes së konsumit të brendshëm, por edhe të rritjes së kërkesës së jashtme, për shkak të rritjes së turistëve, për shkak të rritjes së eksporteve, pra kërkesës për produktet që ju prodhoni apo shërbimet që ju prodhoni. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare është angazhuar për të lehtësuar punën në sektor kyç të zhvillimit ekonomik në drejtim të lehtësirave fiskale që ka ideuar. Ne kemi, si që e dini shumë mirë, kemi lehtësira fiskale qoftë në drejtim të tatimit me vlerën e shtuar, qoftë në drejtim të tatimit me fitimin. Dhe në një studim të bërë në vitin 2022, totali i lehtësirave fiskale, pra i parave të munguara në buxhetin e shtetit, vetëm nga përjashtimet tatimore të TVSH-së, të tatim fitimit dhe taksizave, ka qënë 101 miliard lekë, në një kohë kur të ardhurat totale tatimore kanë qënë 390 miliard lekë. Pra bëhet fjalë për rreth 1/4 të ardhurave që buxheti i shtetit nuk i arkëton sepse lehtëson biznesin dhe ndihmon biznesin në punën e vet të përditshme. Dhe këto lehtësira tatimore, nëse marrim vetëm tatimin me vlerën e shtuar, nuk janë më 25%, por janë 44%. Në vitin 2022 ne kemi pasur 84 miliard lek munges në TVSH vetëm nga lehtësirat tatimore, ndërsa të ardhurat në TVSH-ja kanë qënë 191 miliard. Pra, lehtësimi që ne kemi bërë për bizneset, edhe mund të kuantifikohet në këtë rast. Nga ana tjetër, neve kemi lehtësuar procedurat, kemi marrë përsipër që të gjitha shërbimet të kryen online, dhe kjo përkthehet një lehtësim direkt për bizneset, qoftë në kohën e ofrimit të shërbimit, qoftë edhe në paratë që ato shpenzonin për të marrë këto shërbime, pasi të gjitha ishin orë pune për punonjësit tuaj, dhe nga ana tjetër dhe në drejtim të reduktimit të informalitetit. E me gjitha të sot nuk jemi këtu për të diskutuar për çfarë qeveria shqiptare ka
bërë në të drejtim, por jemi për diskutuar për rishpërndarjen. Jemi për diskutuar për një tem e cila na prek të gjithve dhe nuk është vetëm një tem morale, por është dhe një çështje thellësisht ekonomike. Tema e pensiones, pensioneve, tema e rishpërndarjes, së këtyre të ardhurave shtes që janë në buxhetet e bizneseve tuaja, që janë në buxhetet, në buxhetin e shtetit, se si këto mund të rishpërndajmë më mirë, në mënyrë që gjithë popullata të përfitojë. Si thash, është thellësisht ekonomike tema pensioneve dhe do t'ju shpjegoj shkurtimisht pse është ekonomike. Sepse pensionet, skema sot e pensioneve është një skemë e cila është përqendruar dhe është e bazuar tek parimi i solidaritetit. Pra, kontributet e sigurimeve sot janë kontributet të cilat shkojnë për pensionet që pensionistët marrin sot. Por duke paguar kontributet të drejta dhe të sakta, nuk garantojmë vetëm stabilitetin sot të skemës pensioneve, por garantojmë që kjo skemë do të vazhdojë të jetë stabil dhe e qëndrueshme dhe në të ardhmen. Sot qeveria shqiptare paguan 450 milion euro për deficitin e skemës së pensioneve. Dhe ne kemi marrë një angazhim që do të rrisim pensioneve, që pensionet do të jenë më të denja për... Lidhemi në këto momente me gjykatën e posaçme ku ka një deklaratë për mediat Monika Kryemave. Na thoni që na gati. Oj Lion, oj Lion. Oj Lion. Zia Kryemave, çfarë ndodhet në sallën? Ju lutem. Oj Lion. Ju jeni gjithë gati? Jo, jo. Ose se ti ti po bëj, Po ju shpjegoj me detaje se çfarë ndodhi. Sa po pash tre muskutierët e drejtësisë Edi Ramës, Altin Dumanin, Sotir Klapin dhe Arben Krajon. Dhe gjyqtarin Erion Çela. Ishte eksperienca ime parë në një sallë gjyqi. Pati një mashtrim të drejt për drejt nga prokurori Arben Kraja ku tha që Ilir Meta është marrë në mënyrë normale dhe është ka pranuar aktin, kur ju të gjithë e dini dhe jeni dëshmitar që Ilir Meta u rrëmbye nga një grup banditësh pas një lloj mjeti identifikimi me kalashnikove tjera. E dyta, kërkuam që të njëheshin me provat e fashethemeve të cilat ata kanë ngritur. Bujaria e gjyqtarit të drejtësisë kastruar të Edi Ramës na la vetëm 3 orë kohë për të parë dosjet. Kështu që mbas 3 orësh, për 3 orë ne duhet shikojmë të gjitha provat. Ndoshta gjyqtari e di shumë mirë që s'ka asnjë provë dhe mendon që 3 orë do të jenë shumë pak. I kam kërkuar dhe gjyqtarit dhe prokurorit, sepse dosjen që të gjithë ju e keni shpërndarë nëpër media, pra atë po themi material që ju e keni, që në fakt qoftë prokuroria apo qoftë gjykata kanë shkelur në enin 279 të kodit të procedurës penale për nxjerrjen e sekretit hetimor. Pra dua të theksoj për ju të gjithë gazetarët dhe të gjithë qytetarët që kjo godina këtu mbrapa nuk është drejtësia e re, po kjo godina këtu mbrapa është departamenti i marrëdhënieve të publikut dhe të propagandës dhe të mashtrimit të Edi Ramës. Dhe po ju them dhe një herë tjetër që t'jeni të bindur që sot kam kuptuar që veglat një përdorimshe të Edi Ramës dhe të gjithë grupit të strukturuar kriminal, që nga inceneratori Tiranës, që nga 5D-ja e famshme, që nga pallatet e ndërtimit me paratë drogës, që nga koncesionet të cilat vjedhin çdo ditë paratë qytetarëve shqiptar, ne sot i pam në fytyrat e tyre të veshura me togat e zeza. Prandaj, nuk ka më asnjë shpresë për një sistem drejtësie të kapur, për një sistem drejtësie të manipuluar, por mbi të gjitha është kriminale. A ishte i qenë zotin Meta në sallën e gjyqit? Nuk flas fare për zotin Meta.
Sot ato kanë bërë po përsëri një provokim shumë të hapur për mua dhe familjen time, sepse ata e din shumë mirë marrëdhënien time personale me zotin Meta, dhe në mënyrë të qëllimshme na kanë futur të dyve në një sallë për të marrë masa aresti në grup, kur secili nga ne ka masën për ta marrë në mënyrë individuale. Kjo jo vetëm që shkel të drejtat e individit, asnjëri nga ne nuk është i akuzuar, të gjithë jemi të dyshuar, po përveç kësaj, poshtërsia e tyre më e madhe është që ata për të larguar vëmendjen nga enkro, për të larguar vëmendjen nga trafiku drogës, për të larguar vëmendjen nga gjithë krimi strukturuar i cili ka kapur çdo gjë, ata kërkojnë të bëjnë një show edhe mediatik, edhe politik, por ndoshta edhe emocional, por më vjen shumë keq që emocionet e tyre nuk i kënaqim dot. Zonja Kryemadhi, zonja Kryemadhi, çfarë ndryshoi? Ka dhe publikimi i akteve, dhe nuk është publikuar asnjë akt i dosjes i caktimit të masës. Ndërkohë që për ju gjithçka mediatike, cili ishte qëndrimi që mbajtën prokurorët e SPAK për publikimin e saj? Po ku kanë bëth me fol ato më burr? Ku flasin dot Paleni Edi Ramës sot? Zonja Kryemadhi, Arben Kraja e ka mbesën e vet drejtoresh prokurimeve në Bashkinë e Tiranës? Për inqeneratorin e Tiranës? A ka që në 2021 që kanë bërë unë pa di për inqeneratorin e Tiranës? Keni parë gjëtë ndodhi në një gjë, vazhdojnë paguajnë parat ata për ditë. Paguajnë para për ditë, për media, për gazetarë. Dhe tjetra duhet ju dhe... Në kërsenua se Zoti Meta në drejtim të prokurorëve të SPAK, për ndërës Tiranës? Ilir Meta, për mua sikur i përkdheli ato, jo sikur i kërcënoj. Anila, ju keq kuptoni, keni një problem. Unë nuk jam besim plot në SPAK, as ke drejtësia e Romana Vllautinit. Në rregull, se gjitha të BKH-s këtu që janë, a e dini ju kush i ka trajnuar? A e dini ju kush e ka trajnuar BKH-n? Buri, jo, shtetit. Jo, e keni shumë gabim se s'dini, prandaj sepse Buri Romana Vllautinit, ai e ka fituar projektin nga Bashkimi Evropian për të trajnuar të gjithë anëtarët e BKH-s. Shikoni pra, gjëmoni paran, follow the money. Unë follow the money dhe gjeta aparatin inqeneratorëve që shkojnë ke Edi Rama dhe ke Erion Veliaj. Për mes NGO-ve që... Përmuar parat për ju, për blerje që kenim për... Qarë blerje është kam bërë të lutëm? Disa blerje të përgurit. Cilat? Cilat blerje? Një botik në San Marino. Po 3.000 euro. Pse nuk edhe këtë gjaketën? Michael Kors e kam unë. Me lekte mija e kam blerë. Ose kam blerë gjë me lekte Edi Ramës, me lekte tua apo me lekte SPAK-ut? Zonja Kryemadhi, sansa ndërpre... Më falë, unë nuk e kam fustanin si ajo Lazoza vla, që e vesh dolë që ka bana dhe thot ma ka bërgjyshja. Regull, nuk kam bileta avionit të cilat janë bi 200.000 euro, që nuk i ka paguar dhe nuk i ka deklaruar. Unë i kam të deklaruar atë gjitha. Unë kam deklaruar shpenzime tjera, dhe tjetra që të dini zotri, nuk kam frikun për të deklaruar parate mia dhe të prindërve të mi të cilat i kam të deklaruara dhe të fituara. Dhe duhet kuptoni një gjë zotri. Kam lindur në Tiranë në 1974. Nuk kam ardhur në Tiranë as në 2010-ën, as në 2013-ën, as në 2015-ën. Kam mbaruar Universitetin e Tiranës Shkencat e Natyrës, kam mbaruar master, kam bërë doktoraturë, kam bërë të gjitha dhe i kam bërë me forcat e mia. Dhe tjetra, jo, meqense zotria pyet për deklarimet. Nëse ka një gjë, po të kisha para për të fshehur, nuk përdorja karta krediti që lënë gjurë në bank, por do të përdorja para kesh si që lëvizit gjithë tjerët. Edhe këta prokurorët që kanë kaluar vetingun dhe që bëjnë si të ndershëm, po të futesh tim si të tyre që u thonin nga Prishtina apo nga Podgorica për të mos bërë dalje nga aeroportet e Tiranës dhe të masin biletat, për t'ju parë ndeshjet e biletave që kushtonin me mijëra euro, hotelet e shumë gjërat e tjera, edhe operacionet e grave të vajzave, apo edhe të dashurave të tyre. Një nga pikat kryesore të akuzës, të lutem, zonja Kryemadhi, një nga pikat kryesore të akuzës është fakti që ju në cilësinë e deputetes së kuvendit keni ndërhyrë për miratimin preferencial të një ligji me emër të një biznesmeni shqiptar. A mund t'na sqaroni këtë çështje së pari dhe së dyti? Një tjetër akuzë, pra një tjetër dyshim ndaj
jush, se s'mund të them akuz, lidhet pikërisht me faktin se... Më falë se po, kujtë televizionin në më ju që rinja të me kamera, o zotri. Top News-i. Po me shtyu që më tutje, se Top News-i që e kanë më i mirë se tjerët. Apo pse paguni gjeneratori? Shto ke tjerë do vlla. Largoj çik më tutje, hap ekranin tjetër. Një sekond, pra ti përgjigjem, një sekond do të përgjigjem plot. Pyetja e parë lidhet me ligjin preferencial dhe pyetja e dytë lidhet pikërisht me një ndikim të mundshëm sipas SPAK-ut që ju keni patur për një kompani e cila po për firmë fibrën optike. Këto të dyja janë besoj në interes të opinionit publik, por edhe ju besoj duhet të sqaroni. Unë do t'ja sqaroj edhe më vonë, por që të kuptojmë të vim ke zoti Sajmir Mane. Më fali shumë që ja përmend emrin, por tashmë ja keni përmendur ju të gjithë. Me që se jeni këtu të gjithë gazetarët dhe që ta kuptoni dhe më dëgjoni me vëmendje. Unë zotit Sajmir Mane i kam shitur një shtëpi që kemi pasur në Qeret në 2006, në vlerën 300.000 euro, të cilat janë bërë me kontratë si pas ligjeve të asaj kohë. Ju thoni që këtë vilën jo e ka kshu e ashtu. Në 2014 është një ligj që e ka kërkuar Vali Bishga, kryet shefe e kabinetit të Edi Ramës, e cila është nga qeveria shqiptare për unifikimin e funksionimit të të gjitha kompanive që mereshin me galerit e minjerave. Sepse ju e dini shumë mirë se si ka qenë e copëzuar historia e prodhimit dhe e përpunimit të kromit apo dhe të mineraleve në Shqipëri. Pra një njeri merte një galeri 20 metra, një njeri merte 30 metra etj. Dhe duhesh të bërë një ligj i cili unifikonte të gjithë ligjin dhe legjislacionin, që nuk e ka kërkuar Sajmir Mane. Sajmir Mane kishte pjesë të sindikatës në biznesin e vet, një sindikat minatorësh, ndërkohë që përparim Spahiu kishte propozuar në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim statusin e minatorit. Dhe ne nuk e kemi propozuar një herë, po e kemi propozuar dy herë. Dhe ju shikoni se si sot akoma vazhdojnë minatorët dhe protestojnë. Dhe është bërë një mbledhje e Komisionit të Veprimtarive Prodhuese, kur unë isha antare komisioni. Gjenc Rulli ka qenë nën kryetar komisioni dhe Eduard Shalci ka qenë kryetar i komisionit. Ky ligj është bërë për unifikimin dhe për vendosjen e një regulatori të funksionimit të rregullave të sigurisë një para, të sigurimeve për të paguar për minatorët, sepse në atë kohë 90% e minatorëve ishin pa sigurime dhe pa u garantuar kushtet e punës dhe tjetës, dhe treta për disa procedura tjera që ishte përsa i përket formalizimit të matjes edhe të shumë gjërave tjera. Nuk e mbaj mend a ka shkuar apo s'ka shkuar ligji, por nuk ka të bëj ligji që Sajmir Mane më pas ka dhuruar mua një vilë për këtë gjë. S'ka të bëj fare. A po, unë kam dash të marë një shpi ke Sajmir Mane në Rolling Hills, kam shkuar e kam parë, pa dijenin e Ilir Metës, se gjithë thonë, për këtë gjë, pa dijenin e Ilir Metës, kam shkuar e kam parë, kam shkuar e kam parë me mamën time, sepse unë jetoj me mamën time dhe ju e dini gjithë, jetoj që në momentin që babai im është smur, që ka vuajtur dhe ka qenë i paralizuar, kemi shkuar e kemi parë dhe kemi diskutuar ta marrim ose ta marrim me bashkëshorten e zotit Sajmir Mane. Të më falin shumë që i përmend, po këtu kjo punë kshu vajti, thashë theme. Ambasadori grek në atë kohë takon Ilir Metën dhe i thot, zoti Meta tha, do jemi komshi bash. Ku do jemi komshi, thot ai, se unë jetoj ke bloku, do vish në blok ti? Jo, tha, te Rolling Hills. Që Rolling Hills, më tha. Po tha, do meni një shpi ju atje. Ilir Meta vjen në dark në shpi, dhe më thot mua. Më ka thënë ambasadori grek, shuk, shuk, shuk. Po, i thash, unë kam shkuar e kam parë për të marrë një shpi, me që nëse tikim nga kjo shpia këtu, se zhurme madhe, tjera, tjera. Nuk mund të marrësh asë një gjë, sepse ti në radhë të parë do më pyesësh dhe mua kur bëhet fjalë për shtëpi. Dhe unë i kam nisur një mesazh zonjës dhe i kam thënë: "Motra, anulloje se nuk do ta marrim." Pra janë dy gjëra të ndryshme. Tjetra është vila që ju thoni për Batona Xhiun dhe tjetra është vila
Të më fali shumë pronari shtëpisë që ka sot, atë vil sot i jetoni lumtur Shefqet Kastrati, që do merja unë dhe për të cilën Spaku ka ngrit akuza për të arrestuar me burg Ilir Metën. Kjo është historia e ligjit të Zamir Manes. Dhe, vjen shumë keq se unë kam 7-8 vjetë që s'flas me të, e kam bo shumë gabim që s'flas, e kam thënë javë 10-15 herë këtu për mua, i kam bërë presion pa fund, e kanë intimiduar, e kanë kriju probleme edhe në biznesin e ti, të më fali, po kjo punë këshu që e kam, lasë, këshu e ndërtonë. Kur si pëlqen Edi Ramës, i terrorizon bizneset. Kur i pëlqen Edi Ramës, i lë bizneset që të emrojnë gjyqtarët. Një sekondë, tani do flasë për fibrën optika. Ka bërë një deklarat dje zotria, që ja ka dhënë zotit Fevziu dhe ja ka shpërndar. Ai është kushur i ri. Zoti Çatku. Po. Është një biznesmen shumë i suksesshëm. Ktu apo në Amerikë? Në Amerikë dhe në gjithë botën, s'ka lidhje fare me Shqipërinë. Ka dashur të vinë në Shqipëri. Ka ardhur në Shqipëri në 2003-shën, ku mori nga kryemadhe s'ka qenë asnjë gjë. Sepse biznesi ti nuk ka lidhje me politikën. Sigurisht që e gjithë infrastruktura e shtetit shqiptar nuk ofron ato që duhet. Ka marrë një leje të fibrës optike në nujore nga Genc Polo dhe Sali Berisha me liqë që se ka dhënë Monika Kryemadhi, as Ilir Meta, për kundrazit, biles sa për djenin tuaj që ta dini, Ilir Meta ka shkuar shumë keq me të kushuririn tim dhe që ta dini ju Ilir Meta me familjen time nuk ka pas asnjëherë asnjë lloj marrëdhënie, se po të kishte pas ndonjë lloj marrëdhënie, do shikoni që do kishit kushurinë e mi në postë drejtuese, nuk kanë qenë kushuritë e mi as vllajim. S'ka qenë asnjëherë në asnjë postë drejtuese dhe në asnjë pozicion shtetëror. Një sekondë të mbaroj. Që ndikoni thotë. Jo, jo. Tani thashë them me të më dëgjoni një sekondë. Vendim gjyqësor tani, thashë them vendim gjyqësor, ju në emër të atit keni ardhur këtu. Po mirë, të më lërë ta mbaroj. Okej. Se nuk kam ndikuar unë, zoti Çatku ka pas ligjin. E para, e dyta. Zoti Çatku në gjithë këtë histori, ti dhe sot e kësaj dite, e ke monopol fibrën optike. E diti që e ke monopol fibrën optike? E dim. A, shto. Zoti Çatku ka shkuar dhe ka bërë aplikim në institucionet qëtërore si gjithë të tjerët. Nuk po përmënd emra. Për të ishë monopolin? Jo, thot Spaku. Jo, më rea. Tani e pashun se të që përfajson Spaku. Niveli IQ së tyre është 975, jo 120, po 975 IQ-ja. Kjo gjë e mirë se ndoshta mund të fitoni shpejt pa fajsim, por aty thotë që ju keni përdorë kartën. Faleminderit shumë për komentet. Un para një 3 muaj zotri isha me delegacion me parlamentin shqiptar. Po. Dhe na solli avioni Austria Airlines deri në Tiranë dhe na ktheu mbrapa çprap në Vjenë. Dhe gjithë delegacioni shqiptar ngelëm në orën 4 të mëngjesit në Vjenë. Dhe un pagova hotelin për gjithë delegacionin me kartën time të kreditit. Dhe mi ktheu parlamenti lekët mbas një muaji. Do të thotë kjo që do e marrësh pandehur ti et Palok, Saljanin e tjerë pse kanë përdorur kartën time të kreditit? Lekët mi ktheu më vonë. Tani, ndërsa marrëdhënia e mia konkrete me zotin Çatku, unë është që zotin Çatku problemet që ai ka pasur e kanë prezantuar me kryeministrin Edi Rama, me ministrin atë kohë Milena Arito, sepse kishte një rezistencë nga Ministria e Transportit në atë kohë për të mos prishur monopolin. Dhe kjo është, më fa një sekond, po prit mërë zotri, prit mërë. Ore s'paku gënjen. Tani ne. Po mirë mërë tani. Po mirë mërë zotri, shko mërë, mërë, litë mërë. O, Klodi, më fa një sekund. Ore, më fali sekund. Ju keni përfituar nga që marrë. O, shoku, më fali. 36.000 euro, në një kësë. Po ku i ka më këto? Nuk e di. Ore, me pretendime, ne dëgjume edhe atë vrasësin Dumanin që i kishtë bërë dhëmë otaltin Dumanit këtu, ore. Me pretendimet. Edhe me lafet, mi pra, me pretendime, edhe unë me, më falë, edhe unë me pretendime them që ABC-ja është pronar e Endri Fuga, dhe ti i merë parat, emri ka pas dhe volët, po ti i merë parat nga inceneratorit Tiranës, me pretendime, dhe ti paguesh sot me lekët që qytetarët e Tiranës paguen gjdo ditë 80.000 euro dhe ti me rrugën aty. Po e pretendime, nuk janë dokumenta, unë po flasë bi dokumenta për prokurisë posaçme. Qa dokumenti këti? Qa dokumenti këti? Bi dokumenta për prokurisë posaçme. Ku? Ku ma e pëti mua dokumentin të shofu? E keni në dorë, erdo t'ju në të vendimin e gjukatës. Vendimin e gjukatës. E lezove ti vendimin e gjukatës? Po, po qa dokumenti? Për të shkruajtur, edhe unë shkruaj.
që ti zotri je vrasës me pagesë, edhe ti edhe punon si gazetar. Edhe ta sjell këtu. Koment me gazetarët për vendimin e gjykatës. Urdra? Nuk mund të bësh koment me gazetarin për vendimin që ka dhënë. Po mi pra gazetarin që pa lë këtu ti mua mund t'jam thosë. Po stale, secili ka drejtën e vet. Po pra patjetër. Secili ka drejtën e vet. Po nuk po kem pretendime të kreditit zotit Çatku. Jo, nuk e kam përdorur. Thot spaku. Thot spaku, nuk e kam përdorur. Okej, dalim ke pyetje tjetër. Tjetër kaq. Operacioni, fëmijët. Ka disa faza aty. Po. Po. Po dhun po pyes tani edhe ty një herë. Po. A e keni pyetur ju sa ka paguar Edi Rama për... Po ja pra, ja pra po pyetet. Inshallah po të përgjigjet se pyetet ju dje. Mi pra, edhe u po të them. Po, a e keni prap. Po, dhe i kam deklaruar. Dhe ka dhe i problem tjetër zotri. Që? Që duhet ta kuptoni. Un kam deklaruar çdo gjë. Halo. Në... Jo, më kam deklaruar çdo gjë dhe prandaj po të them që mënyra se si ata e kanë bërë është gjyq publik. Për të gjetur edhe viktima të tjera në mënyrë të tillë që ti përdorin atë që ata duan të përdorin. Okay. Dhe po ju them dhe një gjë tjetër, dhe po ja them përsëri prapë. Edi Rama, a e ka deklaruar se kush e ka paguar operacionin dhe kurimin e djalit të tij në Amerikë? Okay. Kaq. Tani të njëjtën gjë. Të shpresojmë që do të përgjigjet Edi Rama. Po, le përgjigjet. Tani u po them, ndërsa unë për fëmijët e mi, po, e kam deklaruar çdo ndërhyrje mjekësore. Mjekësore, se pash ato të Top News që erdhi edhe një kamera dje kishte ardhur. Le të shikoj, nuk kam bërë unë ndërhyrje plasti. Botok dhe acid aluronik kam bërë zotri sa doni. Dhe ke fibra optika, më falni se kondi lutem me radhë. Lodi që të kthehem ke dhe përsëri të kthehemi ke fibra optike. Fibra optike, fibra optike. Po. Adrian Shaku, pra që ju e pranuat është kushëriri juaj, ka bërë transakcione ose ka bërë disa pagesa për llogaritë një kompanie amerikane me cilin me cilën zoti Meta e mund të sinë për fajin e çosit të gjithë socialistë, ishte gjithë socialistë për të dhënë kishte lidhur një kontratë konsulence. Përse zoti Shaku i ka bërë këto pagesa, nuk e ka, e pyetja e dytë. Pra, a mund konsiderojmë tani një farë mënyrë rrushtetë, pyetja dhe pyetja e dytë. Cila është ajo ngjarje madhore që çoj në krisën personale marrë një marrëdhënie tuaj me zotin Meta. Para për problemet e mia personale nuk flas fare. E dyta po ju kthem edhe një herë. Pretendimet që ngren kompanitë me të cilat ne kemi punuar janë kompani të cilat janë kompani ndërkombëtare dhe punojnë me gjithë. Top Channel-in që shohim ne sot këtu, Piero Gigio është për të ndihmuar Vjollca Hoxhën në atë kohë që ishte përfaqësuese e Plusit. Sepse ishte Vjollca Hoxha që kërkonte të mos bëhesh të bllokim nga Vodafoni, AMC-ja apo Alt Telekomi për kompaninë Plus. Sepse ishte ideja për të ruajtur marrëdhënien dhe kontratat që ishin nënshkruar në privatizimin e asaj kohe që ka bërë qeveria Sali Berishës për Plusin në lidhje me një kompani shqiptare. Pra, kush ishte që të gjithë qytetarët shqiptar, kur flisnin brenda telefonive celulare shqiptare, të kishin çmimin më të ulët dhe mos kishin ato çmime të larta që ju gjithë e dini se si kanë qenë kostot e telefonave celular. Por pra, e cili ka qenë në këtë moment zonë për madhe? Pra, si zoti Gjigjo ishte kreu i Akepit, po ju, çfarë roli kishte? Unë si antare komisionit të printarive prodhuese zotri, ishte për të paraqitur të gjithë ankimimet që kishin qytetarët edhe bizneset, sepse ne kemi bërë dëgjes në komision. Ktheu një proces verbal vetëm me. Keni komision dëgjes me kompanitë. Ja, e para, e dyta. Po për miellin. Se në telefon është edhe janë dhe mesazhet për miellin. Po erdhi miellin është punë droge me mesazhet. Jo, zotri. Është miell i Serbisë që erdhi dhe u mbyllën gjithë fabrikat e prodhimit miellit shqiptar dhe dolën 5.000 familje në rrugë. Sot, se ju sot të gjithë marrim miell Rusie dhe miell Serbie. Po, zonja Kryemadhi, tani e fundit lutem, me ndërprerjen e seancës, të gjitha palët e tjera që ndruan aty ta studionin çështjet, ndërkohë që ju dolët nga salla dhe u zhvendoset në një ambient tjetër gjykatës posaçme. A ju shqetëson që ndroni në të njëjtin vend me Ilir Metën apo cili ishte shqetësimi? Po patjetër më shqetëson prezenca me Ilir Metën në një sallë. Sepse është provokim.
Ce janë? Ha, na i tregoj që këto letra që janë, që i ke ndorë. Jo, këto janë që t'ja tregoj... Po mi e t'ja tregoj me publikut, po ja, që i ke ndorë. Po, prokurori që heton të çështjen e inceneratorit Tiranës, ishte sot aty dhe gënjeu haptas që tha... Që tha që Hirmeta është marrë në mënyrë normale, nuk është marrë, nuk është dhëndyrë. Do shtë ashtu i ka shkrujt letrat policia. Dhe aji nuk e ka parë video, no? Nuk shohim televizor. Ka pasur gjithë video. Si? Spaku ka zero kompetencë operacionit policore, ka policia shtu. E ke shumë gabim. Spaku për të arrestuar ata të Durrësit që menaxhojnë portën e Durrësit të drogën dhe që emrojnë ato polica që godasin Ilirmetën në kokë, i lajmëroni 10 minuta më parë. Faleminderit. Keni thënë si vendimin e gjykatës Joncela i ndryshojnë një përvetëm penale të korrupsionit në dy raste, pastrimit parave dhe mos deklarim apo fshehje pasurie. Referuar deklaratave periodike nga 2015. Pra i thotë që un kam fshehur vilën e çet kastratit, pra ku jeton çet kastrati e kam fshehur un. Atë thotë një vilë që un s'e kam marr. Për këtë thotë ai ke fshehur. Pasurisë nga 2015 deri në 2020-ën. Në argumentin e tij gjyqtari thotë se në caktimin e masës sigurisë ndaj ju zonja Kremadi, u ka vendosur detyrim paraqitje, është marrë si rrethan lehtësuese, fakti që ju gjatë kohës së hetimit keni qenë në trajtim mjekësor. Parashikimit u në trajtim mjekësor. Në trajtim gjatë kohës. Jo, s'është vërtet. Kështu thuhet tani. Trajtimi mjekësor kanë filluar nga 2013-a, që janë konstatuar me kancer në qafën e mitrës, deri në momentin në 2019-ën që kanë bërë operacionin final, mbasi kanë pasur 3 ndërhyrje. Në 2019-ën un jam operuar dhe kam kaluar një gjendje shumë të vështirë. Normal që çdo vit kontrollohem, bëj analizat kancerogjene që i shikojnë në organizëm dhe ndiqem nga mjeku, ndiqem në San Marino. Që ta dini do më thënë, dhe ndiqem në spitali shtetëror të San Marinos, e para, e dyta, nuk jam e smur, nuk jam e smur, ky është një proces që është bërë për të mbyllur gojën Ilirmetës, pavarësisht pozicioneve që kam unë. Pyetja ime është, tjetër është ndodhet shumë akuza ndaj subjekteve që nuk janë të pranishëm, ne jemi gazetar dhe bëjmë pyetje. Të gjitha këto pretendime që ju akuzuat edhe të tjerë. Nuk kam akuzuar njeriu unë moj. Publikisht tani ju. Jo, kë kam akuzuar unë? Përmendet emra ku hodhet alibituar. Kë? Duke përfshirë biznesmen apo kë për shkak të medias. Kë? Shpinë për cilën Spaku më akuzon mua që e ke marr ti thot, dhe të ka dhënë për ligjin që i ke bërë Zamir Manes, ka dhënë shtëpi. Nuk e kam unë atë shtëpi. Jeton Shefqet Kastrati. Po patjetër moj. Patjetër që ja kam thënë. Okej. E para e dyta, Piro Xhixhon që më akuzojnë unë për Piro Xhixhon. A e kanë thirr Vjollca Hoxhën ato? Po, ju e keni thënë të gjithë aktorët. Po patjetër që në për Piro Xhixhon nuk më kanë pyetur mua ata. Nuk pretendoni që duhet të ketë të tjerë të hetuar përveç katër personave? Jo më të hetuar, jo më zonj, nëse unë pas kam, më fal, nëse unë pas kam ndihmuar Adrian Shatkun për fibrën optike. Fundori është Edi Rama. E kanë thirrë Edi Ramën këta për ta pyetur? Jo, po jo, jo më dakord. Dhe normalisht, nuk është gjë e keqe ajo. Ajo është gjë shumë e mirë. Sepse në atë që ndodh ty, nëse ti shkon në një zyrë shteti dhe ai të kërkon para ty, rrëshfet për të bërë një gjë, ti çfarë do bësh? Do thuash paguaja dhe do rish nuk do mbyllësh gojën apo do luftosh? Nëse ty një ushtar i një ministrie kërkon që të mbaj monopolin dhe nuk lejon dhe nuk i jep mundësinë tjetër që të aplikoj, nuk po thot pa e plese, leje nuk ja jep të Ermal Topalli që thon këto. Lejen ta jep të KKT-ja. Po pra, po në bisedave në vilën tuaj në blok thuhet që ju keni takuar Theodori Çamin, keni takuar. Po çfarë ka Theodori Çami me fibrën optike? Për ta nxjerrë nga tregu një kompani tjetër që ishte konkurrente Adrian Shatkut. Jo, ja, ke shumë gabim. Po kështu e thot vendimi i Spallakut. Po jo më tani. Prandaj po të them që ajo. Ju keni thënë në një mesazh që u bë pika pika e këtij tjetrit, një biznesmen tjetër. Po, po, po. Jo, jo, s'është ashtu, sepse ai tjetri ja kishte heq fishat aty. Ja kishte heq fishat. Po, dhe i thash, dhe ajo që them unë ty ta hequn ty tani të mikrofonin. Po, do të ketë një reagim. Po, çfarë them unë? Do të them, ore lere mikrofonin e ti. Po, dakor, ajo keni thënë me mesazh. Po, kush je ti që ja heq mikrofonin aty? Po, kush jeni ju që kur ti mankon keni biznesmenët për i linjë fibre shtetërore ke shtëpia juaj? Ju mos e kam takuar shtëpi tim unë aty. Po, kush do të personi ka dhënë deklarim? Po, do të ka dhënë deklarim. Para një herë, e para herë. Po shkruan kush jeni? Po shkruan ascensorin, po shkruan shkallën. Jo, ka qenë shtëpi me ka qenë ai për vizitë. Po. Po, po, ai nuk e ka shpërkuar, nuk e ka përshkruar. Ke kjo shtëpi thotë është bëu kjo bisedë. Po ka jo shpika yre edhe Dirama. Ka jo shpika yre edhe Sali Berisha. Ka jo shpika yre edhe Lurzim Basha. Ka jo shpika yre edhe Rion Veliaj. Ka jo shpika yre edhe Sokolov Dashi. Inshallah i keni rrit pamjet e gjithëve. Po pse do rrit, do filmoj njerëz unë? Kështu që kanë hyrë gjithë, në shpinë time ka hyrë çdo gjë, çdo njeri. Kanë ngrënë dhe bukë, kanë pirë dhe kafe, kanë hyrë dhe biznesmen në shpinë time. Okay. Se qa jam unë njeri pa njeri?
Sa gazetarë kanë kërkuar mua ndim. Se si i kanë trajtuar, se si ju a ishin prindrit nga puna. Jo, jo, më falë. Se si ju a ishin... Uroj shumë t'i kesh ndimut ata që t'kanë kërkuar ndim. Se si a ishin njerëzit nga puna për arsye politike. Jo, jo, sa gazetarë ju a kanë hequr prindrit nga puna për arsye politike. Apo për arsye të qëndresave të tyre. Ola Xhamos, nuk e hoqë Erion Velia e burrin e veç edhe nga biznesi, i tha hiqe nga biznesi. E çfarë do thotë kjo? Do mbulgoj unë, nuk do luftoj unë për këtë gjë. Po se normal, juve ju duket normale se ju ja morën gazetarin, shokun tuaj, kolegun tuaj Elton Qyno, ju ja futën brenda dhe ju duket normale sot. Dhe, se është kështu është bërë fakt. Faktikisht është bërë normale. Kam ndihmuar, do vazhdoj dhe do ndihmoj pafund çdo njeri. Kush më kapi në mes rrugës? Sa të ke mundsi? Sa të kem, po, biznese, politikan, halëgjin, të bar, të ver, të zi, të kuq, çdo njeri, gazetar, kameraman. Sa kameraman ka pasur? Po sa aktor të portokallis më kanë kërkuar ndihmë mua? Sa aktor të portokallis ka kërkuar ndihmë, sepse i trajtonin sipas interesave. Kur ishte PD-ja në pushtet, i shkelte me këmbë, kur erdhi PS-ja, pushtet shkelte me këmbë televizionet e tjera. Po është tur, po në një fshat i vogël jemi ma. Ne njihemi me njëri tjetrin. E që do me thonë kjo? Si pas logikës tuaj, thoni ju që unë jam në makinë, ndodhë një aksident, dhe po u shtyp personi aty, unë nuk do të zbres ka makina që të ndimoj të aqonjë spital. Po jo më këte, thotë spago i keni botë gjitha, thotë për interes. Tani më fali se vëndë. Nga pasurimi në sarë që do logarive bankare të mamas tuaj Fatime Kremati. Një sekundë, për gjithë se balansë. Prit top njëzi, o top njëzi, prit i sekundë. Për deklaratat e vazhdueshme duket sikur e keni përjashtuar nga disa vendimarrje të ekonomisë brenda shtëpisë suaj, zotin Meta. A është kjo një tentativë për t'i lehtësuar atij pozitat? Po fare më, po nuk është marr ai. Nuk është marr. A është kjo një përpjekje juaj? Po s'është më përpjekje fare, dëgjoj. Dëgjoj. Nuk është fare përpjekje. Nuk është fare përpjekje. Është e vërteta si drita e diellit. Nuk është marr Ilir Meta absolutisht për asnjë gjë. Edhe ato dy fatura që ato mendojnë, që ja kam paguar unë. Dhe përsëri prap, të më japin faturat, sepse edhe në ato dy fatura janë të ndara në zëra. Dhe s'ka pun fare, sepse deklarimin e pasurisë kam bërë gjithmonë, s'ka bërë asnjëherë ai. E para, e dyta, duhet të kuptoni një gjë, se thash që Ilir Meta nuk e di sa kushton një shishe uji. Po se pi ujë çezme. Faleminderit. Kam kishte një pyetje të lutem. Ju Top Music kur mos merrni më lek nga i gjeneratori nga marka fakte ju afiksia kremadia. Mirë, ishte Monika Kryemadhi e cila bëri të ditur edhe vendimin për shtyrjen e seancës pra për masën e sigurisë nda Ilir Metës, Monika Kryemadhi, Piro Gjigjës, por edhe Ema Qokut, pra e cila do të zhvillohet pra seancë, e cila do të zhvillohet në orën 13:30, ajo ju përgjigjë të gjitha pyetjeve të gazetarëve, ndërsa akuzohet e prokurorët e SPAK se nuk se po përdoren më saktë nga kryeministri Edi Rama. Mirë, kemi ardhur në fund të këtij edicioni, kujtoj për zhvillimet më të reja në ndiqni në faqen tonë zyrtare a2cnn.com. Bashkëmi përfunduar këtu, miropafshim. We'll be right back.